Parat e fituara në tendera të dyshimt korruptiv, shoqëria 5D investonte në pasuri të paluajtshme. Në dosje rezultojnë kontratat e lidhura me persona fizika apo shoqëri të tjera, me qëllim blerjen e tyre edhe në Tiranë. Asetet kanë kaluar në filtrin e prokurorisë, ku rezulton se 5D ka bler nga Mustafa dhe Xhevahir Rehuta, një sipërfaqe toke prej 40 metër katror në vlerën e 1.350.000 lekëve. Një tjetër sipërfaqe toke bler nga shoqëria Vas Construction, që më pas ka ndryshuar emrin në 5D, ndodhet në rrugën Niko Avrani. Kontrata është lidhur nëpërmjet Anita Ulaj, dhe me cilësinë e blerësit kanë nënshkruar Ornella Qato për një shumë prej 45.000.000 lekësh. Nga Henri Kashari është bler një truall me sipërfaqe 425 metër katror me vlerën e 212.499 lekëve. Truall me sipërfaqe 7.349 metër katror, nga e cila ndërtesë me sipërfaqe 2.100 metër katror, kundrejt 130.000 eurove me palë shitësi dhurata plakun. Një tjetër gjetje është dhe bashkëpunimi me Selim Mollës, që ka bler nga Vjollca Diliorgji një sipërfaqe rreth 500 metër katror, ku çmimi është 380.000 euro, ku 180.000 euro do t'i paguheshin më njëherë, dhe të tjerat pas 6 muajsh. Në tregun e blerjeve të pasurive të paluajtshme, është përfshirë dhe administratori Nestor Muhammed Lari, që i fundit ka bler nga Erisil Xhaferi një apartament në shumën e 170.000 euro, ku 120.000 euro do të jepeshin brenda 7 ditëve, dhe kësti dy do të paguhen nëpërmjet një kredie bankare. Nga verifikimi i lëvizjeve të llogarisë bankare, në llogarinë e Nestor Muhammed Larit rezulton një transfer të ardhur nga shoqëria 5D në vlerën e 100.000 euro. Nga kontrolli i banesës së Nestor Muhammed Larit, hetuesit ka zbuluar një kontratë në zyrën e Remax me blerës Andreina Muhammed Larin dhe shitës Erisil Xhaferin. Objekti i kontratës ishte pikërisht apartamenti në fjalë ku çmimi i shitjes ishte rënë dakord për më shumë se 230.000 euro.